Jeta jonë është normale me pas stres, se çdo përgjigje e obligimeve apo kërkesave të jetës për organizmin tonë është paraqitet si një lloj sfide, por nëse në mënyrë të vazhdueshme ne këto kërkesa që i kemi të jetës tonë i marrim me vështirësi, do të thotë e gjejmë vështirësi në ballafaqimin me ato kërkesat jetës. Do të thotë çdo herë ne nuk jemi fleksibil me i zgjidh ato situata ditore, edhe kjo bëhet e vazhdueshme dhe ne nuk po identifikojmë të vetja çka është diçka që ne po shkojmë përtej asaj sa kemi mundësi, e kjo mundet me ndiku në mënyrën se si e bëjmë gjumin, shpeshherë nëse për periudha të gjata përcillet me mungesë të gjumit apo e kundërta, flajmë më shumë se sa zakonisht. Kjo përcillet po ashtu edhe me stilin e të ngrënit, ku shpeshherë kjo gjendje ndikon edhe mënyrën se si ne ushqehemi. Në këto raste zakonisht ka persona të cilët i evitojnë ushqimet apo nuk kanë apetit, apo në të kundërtën kanë apetit shumë më shumë se zakonisht. Ka raste kur e kemi të vështirë me pas raporte sociale, apo nuk na tërheq të kemi kontakte me të tjerë, gjithçka është sfiduese. Po ashtu edhe aktivitetet apo punë të cilat ne i kemi bërë më herët, sot nuk na sjellin kënaqësi. Do thotë nëse për një periudhë të caktuar vazhdon e njëjta gjendje, na mund të themi që kemi telashe me shëndetin mendor, ku duhet të gjejmë mënyra apo alternativa se si me ju qasë dhe përveç tjerave që ne mundemi me përmirësu të stili jonë i jetesës, gjithmonë është një opcion shumë i vlefshëm edhe konsulta me profesionist shëndetit mendor.